Ndriçimi publik është një prej atyre taksave të cilën qytetarët dursak e paguajnë me një korrektësi të rrallë. Por, sa e madhe është korrektësia e qytetarëve për të paguar detyrimet në shtet, po aq e madhe është për fat të keq indiferenca me të cilën bashkia i trajton qytetarët taksa pagues. Lagje numër 18, një zonë relativisht e re e Durrësit urban, është një prej shembujve më tipik të kësaj indiference. Rruga është e pandriçuar, jo vetëm projektorët e thyer, por edhe shumë të tjerë të cilat në pamje të parë duken të rregullta, kanë dalë prej kohësh jashtë funksioni. Qytetarët janë të indignuar dhe kërkojnë që taksat që ato paguajnë të transformohen në shërbime të dobishme për komunitetin. Edhe unë që jam në një lagje 15-a ku fillon të kanali matë, ju kam parë disa herë duke xhiruar, e paguaj si taksë. Taksë në ndriçimi. Kur në të njëjtën kohë mua s'më bëte shërbim, e paguaj. Kalova në mëngjes duke ikur për në pazar, këtu në kjo rrugë ka hapur, u sjell si një kanal, janë akoma pllakat e po të hapi një individ e të kanal e mos e çojnë në vend. Aty janë pllakat akoma, s'kalon dot. Nuk e di. Deri tani janë më ditët halli. Ja, shiko këtu ti. Shifë, kanal për kanal, shkia i ka gjitha ndorë, gjitha instrumentat, po për mendimin tim, deri tani s'ka bërë asgjë. Asnjë gjë. Nga puna që bën elektriku apo bashkia, kush i ka këto, ne paguajmë rregullisht çdo gjë. Po. Sa të rrezikuar janë qytetarët nga mungesa e ndriçimit? Tash ndriçimi është një gjë normale, sidomos natën që mirë, kjo është një rrugë kryesore, por ka edhe rrugë tjera që janë qoftë sokake, që është e nevojshme më radh parë për dhe për ecjen që njeriu kalon ja ke pusetën këtu për shemb, mund të thyesh një kem, mund të bësh një dëm tjetër. Ju si qytetari paguani taksën ndriçimit, pse nuk ndriçon rrugët tona? Taksat i paguajmë. Ndriçim, gjelbrim, drita nuk ka në rrugicat, vetëm tute kisha është një rrugicë aty që ka drita, të tjera ti nuk kanë. Pse ndodh kjo sipas jush? Pse ndodh? Tash ku dimë se pse ndodh. Ata që përgjigjen për këtë punë, ata bashkia do t'i shikojë. Ti kontrolloj lloj detyra dhe ndriçoj rrugicat që luajnë qytetarët. Ai paguajnë. Taksat e ndriçimit, taksat e pastrimit të rrugës, gjithë taksat i bashkë. Plusi ne nuk kemi drita në shtëpi. Dje gjithë, par dje gjithë ditën dhe në orën 3. Që më gjesë dhe në orën 3. Biletat i kërkojnë paguara. Por... Qëfar do dhe bashkia? Bashkia duhet punoj më mirë. Jo, ti lej një këtu në që këshim bushen rrugët, nuk dilet dërë të gjuri. E shumë pa arreguj to. Unë nuk jetoj këtu në fakt. Ku jetoni? Unë jetoj në Itali, kam 20 vjetë. Asimi është i duke? Nata me ditën, kër i thonë ato. Po ku ka bashki këtu? Ku ka bashki? Kjo prish këtu, mundohet me prish edhe në qene që kemë qenën e Durrësit. A ba qenën e Durrësit mas mundesh me dalë, ma mjerë dalish një rrugë knete. Si ka mundësire, kush e shefat punë. Ne japim lekun, thot hajde me rëqertifikat, qertifikatën thot ke pagu taksën, duhet ta paguish se zbanë. Taksat shkojnë në gjep pushtetarve në... Na rrim në tërë, nuk mund është me dalë në natë gjirë, nësë një rrugicë. Ske në qimë, ske, ja, plera, anë e manë plera e ki. Plera, u banë 2 vjetë e satë që nuk përshivet për ne. Mungesa e ndriçimit publik kryon edhe pasiguri tek qytetarët dhe kalimtarët e orëve të mbrëmjes, duke cenuar kështu cilësin e jetesës të komunitetit. Sigurisht që rol negativ kanë luajtur edhe aktet vandale të elementëve të papërgjeshëm të cilët kanë thyer ndriçuesit, por mbi të gjitha, rol parësor luan indiferenca e bashkisë për të mirëmbajtur dhe riparuar projektorët e dëmtuar.